Shikuesta ABC-s, ju përshëndesë gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ për të parë së bashku zhvillimet më kryesore. Sali Berisha deklaroi se Rama po rrezikon proceset integruese të vendit për shkak të ndikimit që ka Vučić në nismën opo në Balkan. Berisha akuzoi qeverinë për një sër aferash, ndërsa u bëri thirrje shqiptarëve të dalin në rrugë për të protestuar. Doktrinën e tyre. Sali Berisha akuzoi kryeministin Rama se në ndikimin e Serbisë po rrezikon rrugëtimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në një tryezë të organizuar nga Partia Demokratike për çështjen e integrimit, Berisha tha se çelja e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian do të riste kontrollin ndaj institucioneve shqiptare. Ne hapjen e negociatave dhe uroj me zemër që të merret ky vendim, duhet ta konsiderojmë si një hap që shton shumë detyrimet për ne. Mund të tolerojmë, u shkatruan standardet më kryesore zgjedhjet. A do të them unë ju që problemet më kryesore të Shqipërisë për cilat janë hap negociatat janë zgjedhjet dhe krimi? Duke u referuar qëndrimit të kryeministrit Rama ndaj samitit të Bashkimit Evropian, Berisha deklaroi se kryeministri ka zgjedhur Ballkanin e hapur përballë Bashkimit Evropian. Kët na thot qartë ne sot. Se midis Balkanit, Berlinit dhe Balkanit të Beogradit, unë kam zgjedhë Balkanin e Beogradit. Kjo këtë do më thanje ka. Dhe, tre ditë më parë, kërstoj me luftë. Ky Balkan na duhet për të shmangur luftën, pra, si pas ti, ose ne në shtrim nga i Serbisë dhe Rusisë, ose ato do të ndezin luftën, por i vendantaj NATO-s ne. Për Berishën, shqiptarët nuk duhet të heshtin për të ardhmen e tyre, por i kërkoi që të dalin në protesta. Mendoj që ne duhet të thrasim protest, protest të fuqishme. Ky është një motiv në një farë mënyrë ekzistencial për kombin ton. Nuk mundet kur një njeri i shitur, i pashitur, cili do të qoftë ai, të luaj me fatin ton në këtë mënyrë. Nuk mundet. Edi Rama ka shndruar Tiranën në Beogradin e vogël. Nuk mundet që ne të jemi Beogradi i vogël. Ne jemi kryeqyteti i kombi i Shqipërisë dhe shqiptarëve. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministin Rama se po dëmton të ardhmen evropiane të vendit përmes kërcënimeve të tij ndaj Bashkimit Evropian përmes angazhimit në projektin e Ballkanit të hapur. Deputetët e Partisë Demokratike kërkojnë që në zgjedhjet e ardhshme vendore Shqipëria të ketë një hartë të re territoriale. Me këtë kërkesë, deputeti i Partisë Demokratike Dhurata Çupi i kërkoi kuvendit që brenda datës 30 shtator, Komisioni i posaçëm parlamentar të miratoj një hartë të re të ndarjes territoriale. Socialistët e mbështetën kërkesën, por kanë deklaruar se koha për të bërë këtë ndryshim nuk mjafton. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike dakordsuan që të shtynë afatin e Komisionit të posaçëm për reformën territoriale. Bashkëkryetarja demokrate e Komisionit, Dhurata Çupi, kërkoi që afati final i miratimit të një harte të re territoriale duhet të jetë 30 shtatori. Data 30 shtator tjetë data finale. Kjo mendoj që dhe deputetet opozitës janë dhe akord me këtë, duke lidhur gjithmonë me, e di që është sigurisht afati shkurtër, por gjithmonë 30 shtator duke menduar që është afati fundit ku i lehet hapsir dekretimit të zgjedhjeve nga presidenti. Bashkëkryetarja socialiste e komisionit, Anila Denej, deklaroi pak ditë më parë për ABC se afatet nuk janë në favor të komisionit për të sjellë një produkt serioz që do të zbatojë në zgjedhjet e ardhshme vendore. Megjithatë, në komision tha se majoranca do të bëjë gjithçka. Ajo që do të na duhet për të administruar është aspekti juridik. Dhe këtu do t'i kërkoj shërbimet kuvendit të udhëzojnë siç duhet këtë qasje. Pasi sikurse dhe u tha pak më parë, nëse dëgjesat janë deri në 15 korrik, vetëm koha efektive për dërguar kërkesa dhe për të përgatitur për të administruar është një kohë shumë e kufizuar. Komisioni i posaçëm miratoi dhe numrin e ekspertëve që do të punojnë për reformën territoriale, ndërkohë që zgjedhjet e ardhshme vendore pritet të jenë në periudhën prill-maj 2023. Raportet e partive mbi financat janë si përfaqësore dhe asnjë institucion nuk bën kontroll të detajuar. Këtë problem ngriti komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Cilibashi, duke shtuar gjithashtu se pjesët e deklarimit duhet të jenë edhe paratë që shpenzohen gjatë fushatave në rrjetet sociale.
Ndërsa politika ka nisur punën për një kohë të reformuar zgjedhor, kreu i KSHS Ilirian Cilibashi kërkon prej saj të drejtën për të bërë hetime më të thelluara për financuesit e partive politike dhe kandidatëve në fushata zgjedhore. Ajo që prezanton partia duket në rregull, thruesi ka respektuar masën dhe limitin e financimit, por nuk e dim nëse ky ka qenë në gjendje për ta bërë këtë financim, por mund të gjenë aty në listë pasi dhurimi i një subjekti tjetër është shpërndar në disa të tjerë të cilët realisht nuk kanë dhënë ose nuk kanë dhënë ajë sa është prezentuar në raport. Më shumë për këtë problematikë ka folur opozita gjatë viteve të fundit, por pa i dhënë një zgjidhje. Situata është alarmante. Enkeleda Libej, që bashkëdrejton me Damian Gjiknurin Komisionin Reformës Zgjedhore, tha se problemi financimeve të dyshimta do të trajtohet. Për ato financime që vijnë nga palë private, persona fizike apo subjekte tregtar, të cilët investojnë me qindra mijëra euro për kandidat apo forca politike të caktuara. Para, të cilat megjithëse janë aq të shumta, sa lëvizin madje edhe tregjet e këmbimit valutor, nuk deklarohen asnjëherë në raportet zyrtare dhe në këtë pikë edhe puna e vëzhguesve të KSHS lë për dëshiruar. Kjo nuk ishte vetëm atrues që ngre këtë problem, e përpasoi. Pritshmëria nuk është aq optimiste. Ke bër kush e ditë thatë në reformë zgjedhore në Shqipëri në kaq pak vite, është qartë që s'kemi bërë reformë. S'ka reformë që jeton një vit e gjysmë apo jeton më pak se sa një vit, aq sa i duan ditët për të ndërtuar Komisionin e Reformës Radhës. Në Komisionin për Reformën Zgjedhore u kërkuar gjithashtu rregullimi edhe të deklarimit të parave që bëjnë partitë dhe kandidatët në rrjetet sociale. Të gjithë ata që marrin një pagë bruto 1.2 milion lek në vit do të duhet të plotësojnë në deklaratën vjetore të ardhurave. Deri më tani këtë detyrim e kishin qytetarët me të ardhurat vjetore bruto mbi 2 milion lek në vit. Zëvendës kryeministri Ameta theksoi se nuk do të ketë tatim për biznesin e vogël. Çdo personi punësuar në vend me pagë mbi 1.2 milion lek bruto në vit do të ketë si detyrim plotësimin e deklaratës vjetore të të ardhurave. Ky ndryshim është parashikuar në draftin e tatimit të mbi të ardhurat, ku përcaktohet ulje e tavanit, pasi deri më tani, deklarimi zbatohet për qytetarët me të ardhura vjetore bruto mbi 2 milion lek në vit. Por pavarësisht deklarimit, këta individ nuk do të paguajnë tatim shtes, pasi kjo ju mbahet çdo muaj. Projektligji parashikohet të hyjë në fuqi në 1 janar të 2023-shit, por deklarata e parë e individëve të punësuar pritet të nisë në prill të 2024-s. Lidhur me ndryshimet në këtë draft, ka folur edhe zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, i cili theksoi se biznesi vogël nuk do të ketë taksa deri në 2029-ën. Ligji është ligj organik, i cili në çdo rast do përmirësoj definicionet dhe procedurat, por jo trajtimin e biznesit të vogël me taksën zero, deri në, me tatim fitimi zero deri në 14 milion lek dhe me e përjashtuar nga TVSH-ja deri në 10 milion lek, pra nuk do të ketë asnjë ndryshim, duhet të sqaroj qytetarët, biznesin e vogël nuk do të ketë asnjë ndryshim. I vetmi ndryshim që shpresojmë të hyjë në fuqi së shpejti, ka të bëjë vetëm me profesionet e licencuara. Aktualisht, qeveria po diskuton mundësinë e hartimit të një pakete të dytë sociale për të kompensuar rritjen e çmimeve për qytetarët dhe si rrjedhoi do të rishikojë edhe buxhetin. Në fokus edhe për pjesën e mbetur të vitit, do të mbeten pensionistët dhe shtresat në nevojë. Rritja e çmimeve ka sjellë në buxhet rreth 13 miliard lek më tepër që nga fillimi i këtij vitie. Qeveria ka vendosur të rrisë pagat e ushtarakëve. Sipas ministrit të mbrojtjes Niko Peleshi, shtesa do të jetë 30% dhe vendimi hyn në fuqi më një korrik. Gjithashtu do të marrin financime shtesë ato universitete që kanë degë të shpallura prioritet kombëtar. Nga një korriku i këtij viti, ushtarakët do të paguajnë 30% më shumë se aktualisht. Qeveria ka vendosur të rrisë pagat forcave të armatosura.
Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi e bëri të ditur pas mbledhjes së sotme të Këshillit të Ministrave, ku tregoi dhe kategoritë që do të paguhen më shumë. Paga minimale në forcat armatosura është më shumë se 51.000 lekë të reja, shtuar këtu pastaj edhe pagesa shtesë të trajtimit ushqimor dhe trajtime të tjera sipas vështirësive. Struktura ushtarake e mbrojtjes kibernetike. Përveç shtesës 30% do të marrë edhe 20.000 lekë të reja, kuptohet, mbi shtesë mbi këtë pak për shkak të rëndësisë që ky domeni i ri ka marrë sot në Shqipëri edhe në gjithë botën, sidomos edhe pas agresionit rus në Ukrainë. Shtesa kemi parashikuar edhe për funksionet tjera, po pozicionet tjera të trupave komando, të trupave speciale, të mjekve që shërbejnë brenda forcave të armatosura, dhe shumë të tjera, si që thash, pra janë 38 pozicione. Gjithashtu universitetet publike që kanë programe të përbashkëta me universitetet të huaja, apo dek studimit të shpallura prioritet kombëtar, do të përfitojnë financim shtesë, bazuar në numrin e studentëve të regjistruar në to. Ne do të shpallim edhe një thirrje për të gjitha universitetet që të aplikojnë me projekte për financim shtesë për kërkimin shkencor në kuadër të ndërkombëtarizimit, për të mbështetur pra kërkimin shkencor dhe këto programe të përbashkëta apo të dyfishta. Sipas ministres Arsimit e Viskushi, vendimi synon të nxisë konkurrencën mes universiteteve që kanë të njëjtin status sa i përket mësimdhënies e kërkimit shkencor. Shqipëria rezulton një ndër vendet me nivelin më të lartë të çmimeve të ushqimeve në rajon. Sipas të dhënave të Eurostat, Maqedonia e Veriut rezulton me çmime më të ulta e ndjekur nga Bosnjë-Hercegovina. Qytetarët shqiptar paguajnë më shtrenjtë se në të gjithë vendet e rajonit për të bler produktet ushqimore. Eurostat ka publikuar raportin mbi indeksin e çmimeve për vitin 2021. Ku rezulton se niveli i çmimeve është sa 61% e mesatarës së Bashkimit Evropian. Ndërkohë, nëse e krahasojmë me vendet e rajonit, rezulton se Shqipëria ka çmimet më të shtrenjta. Maqedonia rezulton se ka indeksin më të ulët, vetëm 52%, e ndjekur nga Bosnjë-Hercegovina me 56% dhe më pas Serbia dhe Mali i Zi me rreth 60%. Në bazë të vlerësimeve, indeksi Eurostat vetëm për ushqimet rezulton se është sa 83% e mesatarës europiane, duke qënë më e shtrenjta se në Malë të Zi, ku indeksi është 78.3%. Çmimet më të lira të ushqimeve janë në Maqedoninë e Veriut me 61.4% të mesatarës europiane. Më shtrenjt nga të gjitha produktet në Shqipëri rezultojnë blerja e pajisjeve shtëpiake dhe atyre elektronike. Këto nën grupe ndiqen më pas nga komunikimi dhe nga veshjet e këpucët. Këto të dhëna janë raportuar për vitin e kaluar, ndërkohë që gjatë këtij viti, çmimi i produkteve ushqimore dhe karburantet janë rritur disa fish, duke i rënduar edhe më shumë xhepit të qytetarëve. Inflacioni si rezultat ka kërcyer në 6.7%, thuajse sa dy fish i tavanit të vendosur nga Banka e Shqipërisë. Çmimet e ushqimeve rezultojnë se janë më të lartat në rajon, ndërkohë që të ardhurat përfrym me nivelin më të ulët. ...240 fermerë të fshatit Kozar kanë përfunduar në dyert e gjukatës së posaçme. Ata kanë dëshmuar në gjukat për një subjekt të OFL-s që s'pa kërkon t'i konfiskohet pasuria atij dhe familjarëve. Për të vërtetuar se pronat janë krijuar nga puna në bujqësi, ata kanë thirrur për të dëshmuar bashkëfshatarët në gjukat. 240 fermerë të fshatit Kozare në Kuçovë kanë përfunduar në dyert e gjykatës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, pasi janë thirrur si dëshmitar në një proces. Shkak është bërë djali i bashkëfshatarit të tyre, Andrea Dinga, që është edhe subjekt i operacionit Forca e Ligjit, pasi rezultoni dënuar në Itali për shfrytëzim prostitucioni. Sipas SPAK, Dinga dhe familjarët e tij nuk justifikojnë me burimin e të ardhurave, dy shtëpi, një automjet dhe një garazh. Për t'i treguar gjykatës se pronat në emër të familjarve janë krijuar me burime të lishme, avokati Ardian Visha, para ditën e së mërkurës thiri për të dëshmuar 21 fermerë të fshatit Kozare. Ata treguan në seancë se të mbjellat janë korrur me autokombajn prej vitit 1991 nga Bekte Shtëpenja, babai i Andrea Dingës. Dëshmitarët i thanë gjykatës se pagesat për korrjen e grurit i japin në dorë Bektashit, ndërsa treguan se këtë vit ishte rritur edhe pagesa për shkak të çmimit të lartë të naftës. Edhe erëm dëshmojnë,
na pyesin për tokat, na pyesin për lope, për dhije, dhe tjerë që a pyesin ato, kush e korr, sa lekë jep, sa lekë bën. Po japim me kaj sa është dylymi, se dylymi nuk është si e vjeçmi, par vjeçmi. Dylymi nuk është, si vjetë është pazar tjetër, se jo rrit nafta, jo rrit kjo, edhe kështu që... Ju e njivni Bektashin? Po e njivni se njo Bektashin. Se Bektashin... E njo se ka qënë atë koma njerë që në dhe njëshin. Ka që njo, jo se kam gjë. Seanca e radhës do të mbahet në 6 korik, ndërsa do të dëshmojnë në gjykat edhe 39 fermier të tjerë për të treguar se të mbillat i korin me Bektash të penjën. Ndonë se operacioni Forca e Ligjit evidentoi 2199 subjekte në të gjithë vendin. Në fund formulari për të vërtetuar burimet financiare, ju dërguar 617 personave dhe 124 lidhjeve të tyre familjare. Nga i gjithë ky proces, vetëm 239 dosje shkuan në SPAK dhe procesi vazhdon edhe në gjykat. Vetëm për 54 raste, SPAK i ktheu dosjet policisë së shtetit për mungesë të dokumentacionit. Qytetarët e Kurbinit protestuan sot para gjykatës së këtij rrethi që me hartën e re gjyqësore do të jetë në Lezhë. Shkrirja e gjykatës së Kurbinit me të Lezhës kanë nxjerrë në protestë qytetarët e kësaj zone. Ata e kanë konsideruar absurde që 90.000 banorë të jenë pa gjykatë. Dhe gjithë gjykatat e rrethve Shqipërisë, Hekë, Tiranë sot, është ligj diktature. Rrëf demokracia perëndimore amerikane, kush nuk zbaton ligjet Amerikës, është kriminal i Shqipërisë. Rrëf Amerika, rrëf popullit demokracisë, qëtë kam popullit Kurbinit, që mos ta lejojë gjykatën e Kurbinit të shkojnë në Lezhë. E ndjej shumë të rrezikuar edhe vetën time edhe të gjithë. Këtu largimi i gjykatës është për të hap rrugë hajdutëve që të na vjedhin më kollaj. Edi Rama është mësu të qeverisi pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, pa kushtetutë. Dhe këtë po vazhdon ta bëj. Unë sot jam një invalid. Dhe për çdo problem që mund të më dalë, unë nuk ja përballoj dot të shkoj në Lezhë, e të shkoj vërdall të degdisëm rrugëve. Atëherë, ju bëj thirrje qeverisë, të ndrojë mene. Kjo është marrëdhënia më e madhe historike që mund t'i bëjë një shteti, jo vetëm Kurbinit, por të gjitha rrethet ku është bërë ky vendim për të heqë ato gjykatat e prokurorit. Prandaj, ju bëj thirrje popullit të mos hesht asnjëherë, por qohen të gjithë në kam, si një trup, dhe t'jave përgjigje kësaj shqiptarie marramense. Elton Laska, kryetari i dhomës së avokatëve në Lezhë, tha se mbyllja e gjykatës së Kurbinit do të rëndojë në xhepat e qytetarëve. Harta regjisore duhet të ndryshojë. Duhet të ndryshojë dhe të vendoset qëndrimi i gjykatës regjisore Kurbin si një e drejtë legjitime dhe një e drejtë e mbrojtur me konventa ndërkombëtare për aksesin në gjykatë. Duke e ditë faremirisht që gjykata e rrethit gjyqësor Kurbin ka të gjitha ambientet dhe potencialin për zhvillimin dhe mbarvajtjen e rregullt të gjitha proceseve gjyqësore. Bojkoti i avokatëve kundër hartës së re gjyqësore vijon në 7 rrethe: Shkodër, Lezhë, Durrës, Lushnjë, Vlorë, Gjirokastër dhe Korçë. Dy punonjës të policisë kufitare në Qafthan dhe dy doganjerë kanë përfunduar në pranga për veprat penale të shpërdorimit të detyrës, korrupsionit dhe kontrabandës. Sipas Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, katër zyrtarët janë kapur në flagrancë pasi kanë favorizuar kalimin e mjeteve të ndryshme që transportonin mallra ushqimore, pije kontraband, duke shmangur detyrimet doganore. Policia ka arrestuar edhe tre shtetas, të cilët bashkëpunonin me ta, duke i paguar për të kaluar pikën kufitare pa kryer procedurat e zhdoganimit. Arrestimi i 7 personave erdhi pas veprimeve hetimore të kryera dhe kqyre pamjeve filmike, ndërsa në cilësinë e provave materiale janë sekuestruar 3 automjete, 9 celularë, shumë aparash dhe një sasi e konsiderueshme mallrave kontraband. Në Tiranë u mbajt një aktivitet sensibilizues ku në qendër ishte parandalimi apo edhe largimi i të rinjve nga rruga e drogës. Në siklën Stop Drogës, rini e shëndetshme u zhvillua një aktivitet nga shoqata Europol në bashkëpunim me disa institucione, ku të pranishëm ishin mësuese nxënës të disa shkollave në kryeqytet. Eksperti i kriminalistikës, Ervin Karamuqo, solli si shembull një foto që djali i tij i kishte dërguar gjatë festës së maturës. Kjo foto është nga pabin më të mëdhenj të Tiranës, ku më tha jemi shumë mirë.
më vëri shumë abi që si ka mundësi në ambiente ku festonë rinia, dalin këto foto dhe promovojnë kokainë. Dhe jam nxitur shpesh që ne duhet japim modele pozitive jo të kësaj foto, jo të Toni Montanës dhe të Elvirës, po modele tona. Ne të gjithë mund të jemi një vaksim shumë e mirë që këto foto mos shna shfaqen dhe mos të ndojnë fëmijët tanë për të futur një rrugë horrori. Ky projekt do të mbështetet edhe nga policia e shtetit dhe bashkia e Tiranës. Më është një projekt shumë i mirë pritur, edhe për sa i përket strukturave të policisë së shtetit, dhe unë me kolegët prandaj jemi sot këtu për dhënë një mesazh që ne mbështetim edukimin e fëmijëve, edukimin e nxënësve. Qëllimi i këtij projekti është ndërgjegjësimi dhe sensibilizimi i të rinjve për dëmet që ju shkaktohen nga lëndët narkotike. Projekti do të zhvillohet nga qershori deri në muajin dhjetor, ku do të ketë trajnime dhe aktivitete sportive. Aktualisht në vendin ton po qarkullojnë viroza që më së shumti shfaqen në mars dhe prill. Mjekën thonë se më të alarmuar janë ata të cilët e kanë kaluar Covidin me pasoja të rënda. Gjatë stinës së verës, virozat që qarkullojnë më së shumti janë ato të traktit gastrointestinal. Mirë po, në vendin ton përhapjen më të madhe aktualisht e kanë virozat që prekin rrugët e frymarrjes. Mjekja e familjes në qendrën shëndetësore 10 në Tiranë, Gentiliana Nezaj, thot se virozat që vitin e kaluar kanë qarkulluar gjatë periudhës mars-prill, tashmë po qarkullojnë në qershor. Ditët e fundit kemi një rritje të pacientëve që paraqiten me simptoma të virozave të stinës. Tu ndikojnë dhe kuqet atmosferike, ndryshimet e temperaturave e të tjerat me radhë. Kryesisht pacientët vinë me ose shfaqin simptoma të ndryshme, kryesisht simptoma që prekin më shumë traktin e sipërm respirator, çfarë do të thotë? Ankohen për dhimbje fyti, shpeshherë të qëruar dhe me dhimbje veshi, dhimbje koke, temperaturë subfebrile deri dhe në febrile. Në krahasim me vitin e kaluar, është vënë re që situata virale, por rritja e rasteve të numrit të pacientëve që paraqiten me simptoma të virozave të stinës është për pak më e vonuar. Pra ne këtë situatë vitin e kaluar e kemi pasur në periudhën mars-prill-maj, ndërkohë që e kemi këtë rritje në numrit të pacientëve dhe në këtë vit e shikojmë pak më me vones. Rreth 20 pacient paraqiten çdo ditë tek mjeku i familjes me simptoma të tilla. Mjekja thot se më të alarmuar janë pacientët të cilët e kanë kaluar Covid në formë të rëndë. Unë si mjeke, në javën e shkuar, mund të themi, duke qenë se jemi në fillim të javës, kam patur 10 deri në 15 vizita në ditë që janë paraqitur me shqetësime me simptoma që kryesisht lidhen me virozat e stinës. Por ajo që ne na paraqiten më shpesh janë mosha e tretë dhe sidomos pacientët kronik. Kemi vënë dhe shtim të interesit ose të alarmit, do të thoja, në thonjzat e pacientëve që kanë kaluar Covidin në situatë të vështirë, pra me prekje pulmonare. Ata janë paraqiten tek ne me shenjat e para, duke u alarmuar, duke patur frikë se nëse kemi ndonjë mbivendosje apo ndonjë acarim të problemeve të tyre shëndetësore. Në qendrat shëndetësore në kryeqytet, me rritjen e virozave të stinës, është rritur edhe kërkesa për bërjen e tamponave të Covid. Megjithatë, rastet pozitive janë 5 apo 6 në 24 orë. Jeta dhe vepra e shkrimtarit disident Bilal Xhaferi, referuar dosjes prej 400 faqesh të ish sigurimit të shtetit, rrëfehet në një dokumentar. Përmes dokumenteve, njohës të veprës së tij, historianëve dhe studiuesve, shfaqet ana e panjohur e simbolit të çamërisë Bilal Xhaferi. Dokumentari shkrimtari Bilal Xhaferi, qendrestar në përndjekje, pasuron jetën dhe veprën e lënë në hije për 45 vite nga regjimi komunist. I dhatori historiani Uran Butka thotë se për realizimin e tij është frytzuar dosja voluminoze prej 400 faqesh e ish sigurimit të shtetit. Antika që na priti krahapër kur shkuam për të realizuar filmin Bilal Xhaferi në Ninat, atje ku ka krijuar me dashuri të madhe, me duart e saj, me vizionin e saj si artiste, atë muzeun e bukur, Bilal Xhaferi, është një model i memorjes për njerëzit, jo vetëm për njerëzit e shquar të komet, po dhe për njerëzit e tjerë që kanë dhënë kontribute për atë dheun. E motra, Anika, me lotë në sy për mbush hëndrën e saj të dytë, pas realizimit të muzeut,
në rënoja të shtëpisë 300 vjeçare të familjes. Ai është vllai im, vllai juaj dhe vllai i gjithë shqiptarëve. Unë për 32 vite që ka demokracia, kam qenë 50 vjeç. Dhe jam gëzuar shumë që erdhi një ditë që u të bëja të realizoja atë që kisha u ndërruar të rjetën. Nuk bëra në një muze që të përfitoja, gje po përfitoja shpirtërisht dhe kushdo që ka ardhur dhe kushdo që mund nga juve ose njërzit tuaj të vinë të vizitojnë. Do knaqeni. Skenaristi dhe studiuesi njohur i letërsisë Bashkim Kuçuku, e cilëson Bilal Xhaferin si metaforë të çamrisë. Ky film mund të ishte bërë shumë vitën përpara, sepse Bilal Xhaferi e meritonte për jetën dhe për ndjekjet që ka pasur dhe mbi të gjitha për talentin dhe për kushtimin ndaj atdheut dhe posaçërisht ndaj çamrisë. Sa shfaqet emri Bilal Xhaferit, ata e njësojnë edhe me çamrinë, sepse vepra e tij në thelb i kushtohet dhe është pasioni ndaj çamrisë. Regjizori Admirina Peçi thotë se në këtë realizim ka përjetuar një rrugtim njohje dhe dashurie. Do të thon pak njerëz mund mos e njohin sot sepse mbas viteve 90 është bërë një punë shumë e madhe për ta reklamuar veprën e tij dhe një shkrimtar i këtyre dimensioneve ishte mëkat që të rrinte në hije. Por mëkat i madh edhe humbje madhe për ne ishte edhe lënia në hije e jetës së Bilal Xhaferit. Pra, uroj që kjo të jetë një mundësi për ta njohur jetën e tij përveç veprës, pak më në thellësi. Shkrimtari disident u përkujtua në kuadër të javës çame. Dokumentari u mundësua nga Fundacioni Çamria, u pasqyrohet jeta dhe vepra e Bilal Xhaferit. Në vitin 1968 ati i hiqet e drejta botimit, indalohet vepra botuar, internohet në fshatin Hamallaj të Durrësit, pasi ishte përjashtuar dhe nga lidhja e shkrimtarve, me pretekstin e kritikës që i bëri romanit Dasma të Ismail Kadares, u detyrua që ta rratisej për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe mbylli sytë. Më ardhur në fund të këtij edicioni informativ, do të shihemi sërish bashkë në lajmet e orës 17:30. Ti mund të informohesh direkt